Një soj si ju dje, ne jemi sot, armëri e dridhë plot. Kemi ëndra shumë, sfidat vinë si lumë, po në jetën e duam shumë. Jemi ne ata, dhe ti je si na, duam që ndryshimi të ketë vullën tonë. Dëgjohet zëri jonë, asnjë herë s'është vonë. Jemi vetë, ne mbritur armëria jonë. Të qojë zëri jonë, asnjë herë s'është vonë. Jemi vetë, ne mbritur armëria jonë. Hajë A i një Guns N' Roses? Në shtaj një, të la shkojnë nga tune fundit, mëse kanë qenë që tash një. Jo, praj, ma të janë ata, grup shumë i vjetër. And don't you cry tonight... A i kini na janë? Jo... Am kibre në Instagram, ajt, mi qënë që linkat e shtyne kongve. Po, ma nëjmë. E Pink Floyd e një? Ku i tu i gjithë që ta jam, rase? Po që kjo është muzikë për një me, jo Justin Bieber. Rolling Stones? Beatles, bile! Jo! Ti dhe ishe me kënu rock. Je brej ki ti në qëtë, kësha najt me ty, pas na pas me dit krejt. Po, po, në atë klasës, po ta mushim synin ty. Këta tjerë tjo shatë vesh. Me ty po më rekam. Po do i ka me buni gro bashkë të dy. Po bre, herët ju karon men, që një vjetë në klasë të ashtë të bom bashkë. Ani me po bojnë grupa. Po po, dhe alojnë emrin të lënduarit. Po qëfar grupi këshyra këti dorën a lën gips? E ti trini veç a bone me grup? Jena dojlë për om, jena kun studiët e ta edhe kena këshyra pju për shtot, na. Po mdo këtë si për sëriti që kënë gjare. Ka di qka të njajshme, po apet ka shumë dalim. O, Rujo, se të kom thonë që si avlin. Se ti, ke dojlë keq për kësoj eksperiences, do me thonë që e pëse i njejt e dhone. Na dy e jena shumë ndryshe. Nuk kom su sënë se vetë kom dojlë për grupet, po nuk u kanë eksperiencë mirë. Kejt mësoj nga pikabimeve, kështë që po mësoj edhe në. A për një me i dalë me të mëroma. Tjo, më qëfar së dija sa bu, në matë gro bile, po vish të ishtë nga me ngutë. Hej. Unë jam Iliri, psikologu i shkollës. Besoj mirë një dhe. Mirë se vjen, bashkë ka nevoj do këtu për trajtim. Unë jam këtu për gjithë ju. Po rranë se veç për muar, këmë e sugëri po leco veç po batë keshë psikolog. Hej, kë kësh një ke? Shëllë më në gojë së pëtë dhe i zëna ja. Kush është Lumi këtu? Shky i Lion. Lumi, a mund vish pak me mu? Moj, po s'po du. Vetëm një biset të shkurë të kisha. Kërë është vazhdo me statirë se s'ki që hopë ko me mu. Unë ka marrët vetëm për ty. Po bro, flet vjenë se bashkë duhet më ardhë për trajtim. Ka nevoj shumë, bile po duhet nga mësë pëmë bërë najsanë. Mësoj pali dhe që ka me buke. Ju lutem mësë më keqë kuptoni. Kur dikush flet me ndonjë psikolog, nuk do thot që është i rezikshëm ose ka probleme. Jo, më bashkë djali mirësh. Duhet dini që unë jam miku ju, e. Në qofë se dikush do të më tregoj diqka, unë jam zyrë. Në bashkë. Nëse e pëllëc, ma mirë ka lëzot që e ka ta. Jumë lëllë që në vjetë të pasë sirojët e beta. Lumë, mos më kesh kuptu. On e ku marrë që të shkollë me ikë për qaso jetët që e kom pasë. Lëmëra, s'ki qa me tonë. Po, Lumë, unë nuk jam policë, Lumë. Ka që në zërës me probleme nga këtu, sa të gjithë me ndojnë se duhet me i arrestu? E, duhet me arrestu t'i ka këtu, apo? Mos hajde më në klasë e me përmenë emrin të. Kur gjë ma ndryshë që këta nuk jam. Mësë më qëtë më në pozita që me marrë dhe marrë pëse jam qëtë klasë. Nëse e psikolog, në gujon në zyre e mësë të një më të ma përmene me si flëk t'i prej. A nëse e pëllet, fuck you!
Arrestëm, kur dush arrestëm se kur gjo kërkujnë as i këmbo. Pisë edhe njerë ja unë i zonin të baj gare në mërë temin. Pi dritarës i të rëni. Kur gjo drejt ma shumë zonin, s'keni më konin në zansë normal. Nuk i normal që ke gudzu. Sa dit edhe sen s'ke kalzu. Edhe mësë më thuj që arën ta kem. U, dhe ka ardhë. Ka, ndork me qira, ti me profesoreshen. Bash po du me pas që ka reagu kur e ka po që ti e keftu. Njëherë ke të mrej. Po tani kur e murë vesh që e këm firmi kërku falje për probleme që a këm bo në shkollë, tani u qëtësu. Ka, fort kisha dosh me pas që ka reagu. A ne, a hëngre dork? Po dhe, nejtëm. Në tregoj ke për problemet e veta, unë e kërkuva falje. Thashtë s'ko me bu mu probleme në shkollë. S'po mu i me besua. Ka? Njerës, Leoni ka ongër dork me profesor Eshen. Profesor Esh, e kom një pyetje. Pa? Po du me ditë kush ka marrë pjesë në darkën e fundit. Qëtësi, cilën dark? Pikturën e Da Vinci që na ke shpjeguarën e fundit. Mire, që ka po do me ditë ma konkretisht për ta? Sa veta kanë marrë pjesë? Po besoj që ishe dasht me ditë, po me që nuk po e den, në internet, gjeje pikturën, numëroj sa veta janë, nëse din me numëru, edhe me rrësh. Fojt, fojt, a kimo naj pytje. Ako naj dark tjetër, profesoresh, në sy naj dark me qira. Jo nuk ka, pse kush tha që ka. A vësrek. Që ka i ki rejtë shok të shoqë të klasës? Që ki hangër darkë me mua? O, zemra. Hajde, apo që është në kom, edhe kalzoj u krejtve që tu para meje, që shki hangër darkë me mua? Falj, a ki hangër darkë me mua? Jo, nuk kom hangër. Do me thonë, ke rejtë, apo? Kalzoj u edhe një herë, a ke rejtë, a ki hangër darkë me mua? Po, kom rejtë. Nuk kena ongër dork, as nuk kena taku as njëherë jashtë shkollës. O, Lutesh, u kry kjo punë, me që kaq. Edhe ma, këti djali nuk kene arsye me besu bashk për kur gjë. Vazhdoj me mësimin. Hej, as nuk e ke taku heq, a? Heq, se këmë pak. Aje, më shlejt ven heq. Asë më shleta planën, na do të me vazhdo me proa për me rikëthy këtë faqe. Po, në mas more se t'vija s'fare u t'je kam qatë shumë që këmë ngu. Ty t'ka pas për jashtu mëti. Edhe nuk o vrejtë cenë mungesa jute. Mësh me vazhdo me mungu halja. E qysh me vazhdo shfaqen pa Veronën tashna? Mund t'mu rikëthy blerina, a blerin? Jo, falimderit. Unë e kun kry detyren që kun pas me mësu e gaqme e më përpreven. Për neve blerin, të në vitin kena mësu për këtë shfaqe, të ashti të shpish për presin. Fund i vitit asë shfaqe asen. Mu po më vjen keq për juve. One këmë dasht ma shumë se ju krejt mu bo që kje shfaqe. Ska kuptim u këty ma? Ska kuptim? Zes. Una shfaqes... Ash ma. Nuk ka shfaqe ma. E në mësën e mësëm një kohën. Së vjo afrohet provimi e mundin e me ngell. Po pse provë për fajt një personit me vujt krejt na? Kjo është mësim për gjithë ne. Që mos mi përsërit ma gabimet. Ku është Verona? Së shtarë, po? Jo. Mirë shumë, pas a kuptu që nuk është për këtë profesion. Po mjenë tërbë mi thanë dritorit arsyen e anullimit shfaqes. Shumë artë, shumë. Shemore këto personajët të Shakespeare-it. A lëllët e jo, ku e nikon ju dy? Kena mungu prof. O, kena mungu prof. Po e di që kene mungu, po pëse kene mungu është pytja? O, jemi konë në ratio prof.
A ishte të drejtori me justifikuar atin? Po, edhe kemi vendos po mos me bo mungesa. Edhe lauten e maltis jemi të mësu, kështu që me konë në top për provim. Shumë mirë, mësoni. Edhe ashtu ju i keni pas me mësu lauten e maltis. Jeni konë përjashtun për shfaqis. Shumë mirë, sot s'po ju ligjeroj. Ma mirë kap një mësoni për gaditun i për provim. Edhe ashtu e konë një për... Nese, që ashtu është puna, në bëtë më shku në teatër e konë një audicion. Ajt, nashtë apo dhe, Zofruf. Qa po dhe? Në rol. Duhet me shku në audicione. Duhet me justifiku mundin që e bënë. Edhe ju keni me shku në për audicione. Shpejt, vile. Vazhdojnë në sani. Nuk ka shfaqje ma. Nuk do të ketë. Punoni për provim. Ditën e mirë, prof. Ditën e mirë. Sa po dolë? Dy fish më shumë. Ma, dy fish më shumë. Kumë pas njerë një farmacorri. Ur dhe ke mu më shirë, e shti ke krytë nërkavëq. Më ne ke se shë kërkush. Është gëgja i njohër nga ana psikologjike këj fenomen. Edhe struci ka gëgja talent për të. Atë tjetër në edin me atë psikologën, se s'pi atë jam, atë nuk jam fërtë kështu. Me atë gomorin. E qesin gomorin, mes të fushës të shkretin, edhe ja qesin dy stu e gjithë barit. Ajë të mës dit ka me shku, cof unit. Qike, pas ke kogja një uri për shkencër, me? Kogja një farë shkencëtari jam. E ti, djali mirë nuk ki nevoj me hupku. Unë e jëmë të e bua një farë jetën normalë, mes në zanësve. Ski nevoj me më përgjuhë. Nuk po të gjëjtë, jo. Policë. Po më do këtë shumë palidhje që po prezentuar shushtu si psikologë. Ski nevoj. Më zbulove, bravo. Kalëzëm sa pare për dënë, është mu hek për këtuit me mlaratë. Një 10.000. Në regu. 10.000. E që shdu kësh për kësaj shkullë, mas dit e i ki paret në zarë. Ti pastruse dhe do pakush 10.000 euro për mu. Po mos me më pa më me sy. Veç robat jenë të pastrusit. Shpirët jë i bosit. Shok, nuk jam policë. Edhe ty nuk njofë. Edhe nuk jam për ty në këtë shkollë. Unë jam psikologë dhe po bëj punën time. Por gjithë ta po më refuzojnë. Asë një më nuk do, asë më ndigju, asë më trajtu. Nuk je policë? Jo. Psikologë? Psikologë. Po na ka këm shok, pra. Iliri. Vis bregu, pej bregu djelit. Kalzëm Iliri, cëllin dënë pej këtë në me ta në zonë. Edhe të kalzojnë këtë që ka ki nevoj me ditë. Ka njës me të interesu librat spjadon sytë bibliotekës. Qysh për ju shko një ue me prasërishë në pengoni? Mirë, shumë. Një me gjeta kush e kështë dërgu ftesën për darkë. Ha? Me djallin klasë tëmë. Me djallin klasë tëmë? He, trim, he. Une që jam oj vetit këtë gjaburës, po gëtëzaj me që ftesa, aj, në klasë tëmë. Ngëm, rritë qëtu, kur t'a bëjmë me shaj afrosh.
Kullar mos I komplikos sanët. Apo gjena I sanë të miro, profesoresh? I... Si jam të lykë kur gjë konkretisht dhe së pash. Fjallë shojë një sy. Profesoresh, e kom një problem. Qëfar problemi? Nuk po kom ku me flajt. Qëfar problemi është kë? Këqëra, mamë jam e ka një dashur. Edhe ai vjen banes të na. Unë nuk I kom punë të mirë me të heq, edhe tash më kanë qitë jashtë. Qysh, mërit, kanë qitë jashtë, ku po flente? Po zakonisht me njonën prej klasëve në shkollë. Po tash më kanë zbulu e nuk po më lojnë asë këtu. A kështë mujtë të profesoresh me folë me dikën, bile me mbiju me flajtë këtu në shkollë? Provoj, flasë. Flasë me drejtorin. Provoj flasë me drejtorin, s'ka problem. Faleminderit shumë, profesoresh, ta di për ndërë. Heq, ta man puna. S'po më I pësu. Profesoresh. Unë është t'na me folë se kjo është ai që nuk po mlem. Jo. Si t'na profesoresh se duna me shku në kontinjer me flajtën. Më qëfar kontinjeri? Jo, flasun me drejtorin që ashtu qysh të thash nuk ka nevoj. Po, kjo tipi është përgjes, kjo nuk po mlem. T'na profesoresh, t'na... Shoki! Profesoresh apo dhe me thonë diqka? Urnani. Mirdita, dush me... Dush me lonë këtë djallin me flajtë këtu në shkollë. Kërkesa juaj është urdhër për mu. Ditën e mirë. Faleminderit shumë, profesoresh. Profesoresh, a bën me ditë ku më ja shtru venin djallit? Ku të dan... Doni, ku të... Të në klasë, po mënoj. Në satën sa. Në satën dojnë, ti dojnë. Pajmë derit, profesoresh, shumë. A mëj me bëllë dhe diqka për ty, profesoresh? Qka do? Dite në mirë. Ona. Nuk është kesh për herë të para. Nuk është kesh deri ka fundi. Tash herën tjetër, ja bëjnë nuk po këmë qëka me hongër. Edhe I thëmë thuj këti tipi dhe në më gadu në diqka. A dhe me gatu? Pa I bojmë dhe voje. Profesoresh, a veç përdejti këtë në kafe, a? A dënë me ta qëras një? Jo, nuk e pata ma të kuptem. Si pi, po drejtori ta s'pi qëras mua. S'ta një besë kërkoj që ka dzej? E ka këthy dje kafen, edhe ka thonë mos së mbini mu. Shta ka pas të në kuptem ke ndryshe. Qysh ndryshe? E na shtaj po ka që vetë personin që a qëras kafen, mja dërgu. Unë mja dërgu kafen, a? Kur? Shonë. Shonë ca s'fa. Unë mëna mja dërgu në mërë tënë. Nuk e pranan. Më jem dhe ta provoj se drejtorin daj e kam... Nima? Okej, veç me një kusht mos mi tregu që e ka prej mije, se nuk jam halua e gatshme si që kesht për një gjatë t'ju. Si ka dhej? Nima daj e po ta? Qa është të di qëfa? Hajt ka dhëm që qëfar femna e pëlqenjë bionda, qëfare, ha? Pëlqenjë bionda edhe artist. Edhe artist. Okej, ngam. Mere që t'kafe, shko që janë zyre edhe... Asë një fjallë, mësë të rega, që të papi mija. Ajtë po të përcjellit dhe që ati. Ka dolle, pëllirë, ka dolle.
normal. Nuk i kalzove që është për mija, po? Jo, më stani si kalzove. Edhe që tha? Tha që kishtë dosh me shku me këtë personin, me pina i kafin, a i kam bregdat. Me mua? Edhe dhone? Kjo mënët me ndodhë. Ta shë ti menoj që shme shku dikon kejt bashk. Që më së më ranë sy me dhe me të pëftën këtë. Që shë kejt bashk? Shkojnë a kejt shkolla, me naj ekskurzion. Po? Okej? Edhe marin, jo dë, për një kafe bashk. Ej! Qaj të bote këto? Më si më kry, as të larë në shpe. Së më në me shku ka qërët si bërtet mami. E të zbresh kellja. A, mos po përret me fotografun, a i kënë. Po, ftyrën tonet presht. Po. E, ek ma telefon, anive. Qo fjallë me qika? He, o pëtën ti rej. Ka në mi rej? Qo do të qëtë ngocëm? Jo, s'ka nevoj, djem të klasës i kam veç dashtën me bu hajgore. Qysh dush? E, për s'far foto e patën fjallën, se s'kuptova. Pse dush me kuptu kur as pët një? Njëm Lumi, njëm Irin këtë shkollë. O njëm Klea, në duhet me pritë edhe një orë mas një me shkun shpesë se më besojnë që u krymë simi. Menojnë që komika, diqka. Pse s'kan me të besu, që ke po? Edhe më duhet me prit vetë. Pas sypë në dëkallë, e me prit nëjë takse. Më njërë pas nëjë në shpete. Ishqe në abotu të këna se muna i grëpë të rrisave. A pëse e më lodhë mund, do të se me shkun polici ose mi ka dhënë shpete që si jam më në shko. Ose bo një dyjat. Ose trijat. Cila është të trejta e para shikume? Komet pa shësni, jo të shkollë, s'po do një më me nëjtë mu. Kom për veti s'po kom ko për ata tjertë nuk e di. Jo brej, kuptaj s'kan qa me pas shok, drogerash, asane, po. Si jom të bo kërgjohet ashtë edhe i kom rak i shmën, për çka kom bo? A kenim, kam bo ofertë mu bashku me një grëpë si vokaliste. Urime. Po qëfar urime, edhe ata që si muten, si qëta i shok të tu. E di qka pëdojnë. Po thu që se interesan muzika? Po qëfar, të njerë e murën erën, ja ka në zi jetën qikës. Ajo me nëzio qka për tyne, vi që emri babës vete ka pështu, se aloj shkun t'ja ufshi studjen. E, tash po menojnë që ka aloj që asë talenta në klasë të na. A do me shku ti? Zdi valla qka bëj, vizdi qka do na me bo. Edhe po më dhimë të era, po më vjenë gjuna, ja. Qaj kam bo qikës. Gjam, dush me ikë. E sa të më? Jo, për qëfartë mu s'kan që kam bo e një ti. Navigacion, si poshtë si janë e dita që kemi orë të nejtë. Tara, po më noshë më mirë. Më në mirë me ikë, zështë të këtë policinë. Nëjte se po ikëm bashkë. Së më prakë. Në së po të prekë, dy lafe për foljëm edhe po shkojna. Që ma rrugën se janë nisi për tasë. Hej. Më së më prekë o rrugaqë. Ma në rrugaqë. Profesion e kom, së ma ka dhe shkollën, ma do në rrugën. Këj po, more, ti mu silë me femna kështë, mu më numi shtin kërë me zërë. Kam në mirë të qenë. Jo, jo, e ke këtë shkuptu. Nga, pajtë. One me gjithë qefë kësha orë me ty, në kërë. Po nuk moj, se do na me shku në shpe, kom probleme dhe do na me mësu. Kështu që, hajde një njësër të shkulla, ilë që një dy orë të fundit dhe daljëm. Këto e më fore, visa me t'lanë me shku, si hanë këto fore? One mujta me shku, po nuk deshta. Mujta me bërtit, ishin dollë këshin akrit, këshin myt. Mujta me thirë policin, prap nuk deshta. Kështu që shime njësër të shkolla, okej? Okej. Qao.
Ha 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 ha. Ajde. A šta to? Slušajte, hajde. Čka janë këto? Qira kështo, në lëruj ma qa? Po më pengon drita, ma shumë po pëlqer me në jetë tërë. O, lese, në ka kalu koha e neja romantike, a? E kove të fundit mu bashkë po më pëlqenjë këtë në gjarjet romantike. U gjetë që edhe mu kanë fillu mu më pëlqy, prap. Kom di që je i mire, kom di që ki me falë tonë. Oh. Jo, me falë, nuk e kom falë. Jeshtë e disha që ti prekash nëse ja hupi vitin edhe mas nej. M'lodh, kështu që i gjitha to me to kam pun edhe pak, po flas me to. Po lejte më thjesht haroje, është ma mirë për të tret. Edhe a i ka fillu me ndryshu, ka fillu më sillë ma mirë, po vjerë në shpi me ko, son të më tha ma më vonona, ja ka njësë edhe leje me marë më vonu. Hajde gëzuar. Do me thënë ti, pas ke thirë mu, për shak se do një vonohet, a? Së është mirë me na pa bashkë, s'pë du probleme, ma. Po dhe po, e qka për shemull nëse unë sot e dena, edhe... Edhe? Më zënë gjumi këtu, edhe doni në zënë bashkë, edhe... Shpirtën e këtu ty me të marë gjumi, a? Nuk mundet me ndodhë diqka e tjilë. Hajde gëzuar. Fajta, ka mundësi mës me bo gëzuar, se jemi bosin ato serialet vendore. Gjdo dy fjallë një gëzuar, ha? Gjdo skenë gëzuar, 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 ku që bërë edhe pa gëzuar. Mirë të hedi gëzuar. Oh. Ha, ku shë? Ndoni, po ndohet u këthi. Qështë doni të pëse që? Po dhe, mu më tha që po vënona, po ku e dihë në pëse u këthi ka qërë? E tash ta me bo? Quhi ndonë shëho. Jo, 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 jo. Quhi dhe shëho, tash më zbë... E të E të thash po se dita dhune që po vinë ka. Hej, ku shë? Këni, këni, këni. O, këtu, këtu, këtë domë. Irra! Hajde, donë. Që e ngu ju be? O, mam qekë se s'ma që lëke derën. Pa që po vënona? So vënona. A ku dëna i sen? Pse i këtë e zëtë të qira? Së patë rrima, herët edhe kam i të desë. Aha. E po digin, kula e stona. E po thojnë, ka të zemra nani. E ja mundësh më ndalë, se po më pengon. Më falë, po harroj. Ku që shumë thotë më rëtan ke liber? Ja, unë të redeklare vetën në sërtarish në gejnë. Hej, qika, a peleni më kitë mua betë, bre? Ej, unë jëmë të shku, bëllë më sova për sëtë.
artista? Qajnë këta libra kështu, as për dini tekstina? Qëfa shfaqe është kjo? Jo, shfaqa ka dështu. Ta shem të mësu lautën e malsis. Krejt, ha? Sa të munëm? Apo të me ngu një piesë? Kalësho cubat ka vranina, për me vra e për me prej, për me djegu ngure dhe, veç njës dhe gam me nej, pse dushmani është ndërsy, toke mbretit për me mësy e me rëndy. Bravo, hajde artista tash se u bo terë shkone në shpe. E ti i ki do punë më të mira mi kry. Edhe shumë punë kam, po beset që nesër ta bini verzion. Qashtu. Mia. Verona? Cila është Verona këtu? Ona për vetë, ja. Verona! O, nuk është të. Nona e vetë pe lypë. A ka qenë sërë shkollë? Jo, sërë jo. Jo. Do me thonë prej dje, kur ka dalë pe i shpisë nuk e lajmëru mo. Edhe telefoni pi del nalë. A, kur kush pe juve s'ka kontaktu me ta, ha? Jo. Jo, sërë jo. A mëni me pas në informatiu, ku ka mujt me shkua jo? A, keni shoqe? Do me thonë, pithëm nënës vetë me shku me lypë polici. Ose ka shku të nëj shoqe, nëj familjare, slajmërot, mu bojë interesant. Qëtu keni qef ju, artistat e vëngëllë. Hajde në shpe krejtë. E dionë që ka ndodhë? Shele bre, kur gjës ka ndodhë, vishku me ditë ku ka shku. E kam jitë vete. Edhe jo keni fajë që gjithë të matë shpine. A pesheni që a bënët për një shfaqe? Që ka do një mërimi thonë tash vetës? O, lebre, mos bëni panik. Se në të bo panik, po nuk është se një mirke. Qa nuk menej që ti ma herë tash se një mirke, ajo? Qysh? Që ku mbone? Po ti a bëjsh dhe jam i kefshi për tretit, në kengu ju më banjo. Ej, ti i ke ditë krejt prej fillimet, edhe pjës e ke shfridzu. O, hallo, ma i likë sa ajo je. O, mshelle! Shelle! I shala s'ka ndodh në i sen. Hej, është të Veronës kjo? Po, që a përshë e kalon që a në të edhe ku me ditë ku ka shku? Po, gjina, që janë i nënës të saj. Tërës me të që atë japë, dhe një me tranu gruna s'ka. Le edhe t'ja qonë të nga tërë shullë, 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 shullë. Hajde, kejt për shpije, hec, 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 hajde, hajde, hec. Qa po më qyrë, hec, shumë. Hec, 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 ola i dhe. Hec. Edhe hej, kur shkoni në shpi, më sitë një atëm dhe për Facebook fotët veru nësë jo i misë ju e si sërë, më zbënim dola kina. Hajde për shpi e kejtë. Dë gjohet zëri jon, asë një herë së shtë vonë, jenë.